krah Edi Ramës, me qëllim që në zgjedhjet e 11 majit të mos ish numri 2 i asaj partie, siç qe Erion Velia, dhe nxorën Nesti Angoni numër 2, që përsëri ishte Saliu, bën një mori protestash, ju i dini vetë aty para bashkisë, dhe merreshin me Erion Velin, në një kohë që ti je opozitë, në rast se ti do të vish në pushtet, ti lufto qeverinë, lufto kryeministrin, se ata janë njeshi, ata janë kryesorët, ata e udhëheqin vendin, nuk është kryetari i bashkisë. Pra ju vërsulën me këtë synim, me këtë qëllim, me molotove, me tjera, edhe e paralajmëruan arrestimin e tij dhe e bën realitet faktikisht arrestimin e Erion Velisë. Erion Velia pra ndodhet në burg, jo se ka bërë ndonjë vepër penale, gabime në punë mund të bëjnë plot, jo vetëm kryetar bashkie, po edhe punonjës e tjera me radhë, ato duan ndëshkimin e tyre. Po, është i vetmi kryetar bashkie që u hodhën pranga në zyrë mor avokat. Po pikërisht se u konsiderua sjutinat edhe brekët më të rëndësishme se 21 janari, më të rëndësishme se Gërdeci, më të rëndësishme se krimet e 1997-ës, lufta civile ju bë atëherë, më të rëndësishme se grushti i shtetit e tjera me radhë. Po po e lë dhe Rama, po e lë dhe Rama e pe. Ky është maskaralleku i tyre. Po e lë dhe Rama, Rama nuk ka gjë në dorë, po se nuk e pyet njeri. Do ta shkarkoj, thot Rama, do ta shkarkoj, e hoqi, se la as ta dëgjonin mor avokat, edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë. Mos u nxito, ti them unë. Dakor, unë po të pyes, s'ka më nxitim. Rama është pushtet ekzekutiv. Edhe çka do të thotë që nuk ka punë me pushtetin gjyqësor, të ndërhyjë në pushtetin gjyqësor. Dhe ai duhet t'i ruaj, domethënë duhet ta ruaj, duhet t'i ruaj ekuilibrat e pushteteve. Edhe bën mirë t'i ruaj. Ka patur raste që e ka humbur. E ka humbur atë fillin, po përsëri është tërhequr kur duhet tërhequr. Nuk është bërë kurrë realisht, domethënë ka bërë kritika, i ka bërë për çështje konkrete, i ka bërë për emra konkret gjyqtarësh dhe ka bërë edhe veprime të natyrës administrative nëpërmjet ministrit të tij të drejtësisë, duke i çuar në organin kompetent që vlerëson punën e gjyqtarëve për t'i parë ato kritika që ai ka patur. I ka të drejta, po nuk i ka të drejta dhe ato do vendosin përfundimisht dhe jo kritikat e Ramës që i ka bërë, por nuk është i natyrës së Sali Berishës, i cili t'i vrasi gjyqtarët. Nëse u vra ky Astrit Kalaja, para se të vritësh tani me armë e vrau Saliu, kur nuk i dha të drejtën e vulës edhe të selisë, edhe të emrit të partisë atje këtë Kalan, që dha vendimin kundër foltores së Sali Berishës. Dhe atëherë nuk la gjë pa i thënë Sali Berisha. E quajti komunist, e quajti bisht të Partisë Socialiste, e quajti të korruptuar e nuk la gjë pa thënë. Dhe tani thotë të bëhet dëshmor, thotë. Të vret natën dhe të qan ditën. Pra, nuk është i natyrës edhe që t'i thotë asaj gjyqtares atje Irena Manekut, t'i thotë gjithë ato shpifje t'i hedhi mi kurriz, ta vrasi e ta kërcënoj në familje me jetën e saj e me tjera, thjesht dhe vetëm se ajo bëri detyrën dhe e mori këtë person që kish bërë një krim të hapur, një korrupsion të hapur në interes të familjes tij, të dhëndrit tij, të vajzës tij, duke marrë një pasuri 500 milion euro dhe ja dha Jamarbër Malltezit dhe Argita Malltezit, me vendim qeverie, ajo e mori dhe e çoi atje në arrest shtëpie. Edhe për këtë shkak ajo tani vazhdon të vuajë shpifjet e këtija, denigrimet e këtija, masakrën që ky po bën kundër saj dhe nuk del askush, asnjë organ, as KLGJ, as ILD-ja, as prokuroria, as SPAK-u që ta marrin përgjegjësi penale për këtë krime, për këto shantazhe që bën. Pra nuk kanë të krahasuar këta dy, kryeministri Rama edhe Berisha në këto në këto gjëma që po i bën ky i fundit Shqipërisë edhe sistemit të drejtësisë. Por shkarkimi i Erion Velisë, Rama gaboi në çfarë aspekt? Gaboi Rama avokat. Por patjetër për mua ka gabuar. Ke qenë ku ka gabuar? Ti dhe Romeo Kara keni qenë që ka thënë ka gabuar. Gjithë thoshin s'ka gabuar, ka bërë gjë më të mirë. Edhe një herë, ku ka gabuar Rama? Ku ka gabuar? Ka gabuar se për hir të asaj që të mos ketë goditje nga opozita, Që opozita të mos thotë që ja, e ka në burg kryetarin e bashkisë e shkon e mban akoma ky. Kryeministri Rama shkeli ligjin. Që të shkarkosh kryetarin e bashkisë, do ta shkarkosh në bazën e kushtetutës që ke në fuqi sot, edhe të ligjit mbi pushtetin vendor që ke në fuqi sot. Dhe as kushtetuta dhe as ligji mbi pushtetin vendor nuk ta lejon këtë mënyrë shkarkimi siç ia bëre ti Erion Velisë. Pse? Nuk ka munguar ai 3 muaj nga puna. E ke detyruar ti, po e mban ti në burg atje. Lëshoje ti vetëm menjëherë ai në punë. Po po e mban drejtësia mor avokat, ça të bëjnë ata? Po, po drejtësia po e mban, atëherë ti do ta lesh aty në detyrë. Derisa të mbarojë hetimi, derisa të mbarojë gjykimi, derisa vendimi të marrë formën e prerë. Po ta lem bashkinë pa kryetar, Po ndrysho ligjin, bëj ligjin pastaj që po mungove 3 muaj, si me arsye, si pa arsye, shkarkohesh. Jam dakord. Atëherë thuhet, e kemi me ligj që edhe pa arsye largohesh nga detyra. E dyta, e ke për detyrë t'ia bësh procesin e rregullt ligjor. Le të ketë bërë Erion Velia krimet e dynjas. Kur vjen problemi për ta shkarkuar, do t'i argumentosh ato në shkarkimin që do i bësh, motivacionin edhe do ta dëgjosh. E ke për detyrë ta thërresësh në mbledhje, të vijë aty në mbledhje. E t'i thuash, a ke pyetje, a ke sqarime, a do të flasësh, a do të japësh shpjegime e tjera me radhë. Dhe është i detyruar, pra Këshilli Bashkiak ta bëjë procesin e rregullt ligjor, procesin e rregullt kushtetues, se Gjykata e Strasburgut nesër këto do të kërkojë atje për këtë proces ndaj Erion Velisë. Ti e merr dhe e bën në mungesë të tija. E çon edhe merr vendimin e Këshillit të Ministrave edhe e merr pa e thirrur prapë. Po edhe ti e ke për detyrë ta thërresësh atë. E merr e çon vakancën te Presidenti i Republikës në një kohë që ai ta ka ankimuar vendimin dhe Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë e thotë hapur, neni 115, nuk mundet të bësh asnjë lloj veprimi para se të vendosi gjykata kushtetuese. Brenda 15 ditëve, po bëri ankimin, do ndalosh. Nuk ka më, nuk nxjerr dot dekret zgjedhje. Pse? Sepse e ka zbatuar afatin e 15 ditëshit dhe ti tashmë do presësh vendimin e gjykatës kushtetuese. Nuk e priti dhe ne e pamë. U thamë, unë personalisht në disa emisione, edhe në vende të tjera, në televizione të tjera, e kam thënë, nuk bëhen zgjedhje të pushtetit të kryetarit të bashkisë Tiranës, në rast se Erion Velia do ta kundërshtojë në gjykatë kushtetuese këtë vendim. Dhe nuk do bëhen. Faktikisht, nuk do bëhen. Tani këta bëjnë pregatitjet e tjera, kanë çuar kandidatë. I çojnë kot, mbarojnë, Tiranë s'ka zgjedhje për kryetar bashkie. Pse? Sepse dekreti i presidentit me të vërtetë është pezulluar, po pezullim do të thotë që pa e shqyrtuar gjykata, nuk e bën dot ti po. gjykata kushtetuese. Ajo ka lënë gjyqin për ta bërë në 31 tetor. Në 31 tetor mbaruan, s'ka zgjedhje në 9 nëntor. Pse? Po vetëm që të regjistrohen kandidati për kryetar bashkie, do një muaj përpara. Kështu e thotë ligji. Po s'u regjistrua, ka zgjedhje? S'ka. Mbaroi. Pra, në Tiranë s'ka zgjedhje. A, mund të bëhen një datë tjetër, mbasi të vendosi gjykata kushtetuese. Larg qoftë kundër Velisë, atëherë Presidenti ka po drejtë të nxjerrë një dekret tjetër. Sepse është vendim antikushtetues dhe gjykata kushtetuese. E thua nga zemrën e Erion Veliaj jo, avokat. Jo, jo në atë aspekt, në aspektin e ligjshmërisë, në aspektin e kushtetueshmërisë. Në mënyra si u procedua edhe si u arrit në atë vendimarrje, është një vendim absolutisht i pavlefshëm edhe ai i Këshillit Bashkiak, edhe i kryetarit të Këshillit Ministrave, për rrjedhojë, për rrjedhojë ai vendim që është absolutisht i pavlefshëm, që vjen përmes një procesi të parregullt ligjor, edhe sikur gjykata kushtetuese të mbylli sytë edhe t'i nënshtrohet politikës, nuk i mbyll sytë Strasburgu dhe ajo nuk do thotë atje ka vrarë apo ka vjedhur Erion Veliaj apo jo. Po do thotë, janë zbatuar procedurat e rregullta ligjore për shkarkimin e këtij njeriu, janë dhënë të gjitha garancitë siç i ka ligji edhe kushtetuta që i ka respektuar a s'i ka respektuar këto institucione që kanë marrë këto vendimarrje apo jo. Nuk janë respektuar, prandaj them unë, po nuk puna se m'u hap barku për njërin apo për tjetrin. Avokat, në qoftë se qëndrojmë në...